duke se moderatorja Kiara Tito e ka dashur gjithmonë ekranin, madje fillimet e saj janë më herës se sa kemi menduar. Të gjithë u fokusuan tek rrugtimi i Kiarës pas pjesëmarrjes së saj në Big Brother VIP dhe njerëzit rikujtuan herët kur e kishin parë në ekran. Mirpo me siguri nuk e kanë llogaritur shfaqjen e saj në filmin e vjetër shqiptar Pesha e Gruasime. Kjo është një komedi e vitit 2002 nga regjizori Arjan Çuliqi. Kiara qëndron në prerin e aktorin ndërsa kamera e fokuson disa herë.